Prezenca OSBE-i në Shqipëri ka organizuar takimin e rallës të deputetëve të qarkut të dalë nga zgjedhjet e 23 qeshorit. Ambasadori i OSBE-i në Shqipëri, Florian Rauning, gjatë fjalës së tij deklaroi se këto takime vlen që publiku të njohë më shumë realitetin dhe të shpallë kërkesat e tij ndaj atyre që i zgjollën me votë. Sot është hera e 10 në të ratë të një vit e gjysë që OSBE-a po organizon të takimet midis parlamentar dhe votuesit, dhe është hera e parë që bëjmë këtë vit, 2014, në Bushat, është një rezultat të kodit zgjedor të ri, që po përpiqemi që të vinë më afër deputetët që nuk janë më të zgjedur drejt për drejt, po të vinë të popullin edhe të dëgjojnë halet. OSBE-a dhe Parlamenti Shqiptar ka një tradit shumë të lashtë bashkëpunimit. Ishim ne një nga organizatet të parët që kanë filluar për të dënë mbështetjen Parlamentit, që është një nga institucionet më të rëndësishme të demokracisë shqiptare. Në këtë përballje me publikun, prezent ishin deputetët e qarkut të Shkodrës Mimoza Hafizi dhe Namik Kopliku nga Partia Socialiste dhe Voltan Ademi dhe Helidon Bushati nga Partia Demokratike. Gjatë këtij debati, fokusi i besedës ka qenë koha e deputetëve me komunitetin, por edhe çështjet e burgjësisë ashtu të prekshme në qarkun e Shkodrës.